Mirdita? Ha, më infermjere, për shton doktorët, më jaman. Apo, hajtë. Ato që dyshonin e ke kaluar? Po, që kam kaluar, më e uruar. Po, mua po më qajtë ko kam dyshmaj. Hajde, tani mos u lasto. Ti je me fatë që ke këta këtu, që të rinë të koka natë e ditë. Ashtu. Që kanë lënqimet e kokës. Ashtu, falem dhe. Vetëm ti të shërosh. Urdo. Oh. E, si është jeta. Ja, kë këtu. Biznesmen dhe nuk ka njëri as për ta varrosur. Sot i pam analizat, i ka ndalë shumë keq. I zjat apo nuk i zjat 10 ditë. Doktoresh. O, doktoresh. Po, më thuaj. Zdo më bërë një gjilper mua? Jo, Gjagja, nuk e nevoj. Si? Sot do dalësh nga spitali dhe do shërosh në shtëpi. Do bësh si kokra e mollës. Po që kokra e mollës, bëj? Nuk thua si kokra e pordës, bëj? Mirë dita, doktor. Më falni për zbetë, su. Koncept recital ka kjo zotria? Dhe ju i duar trokist një, dili jashtë rrëtë. Dili jashtë! Dili jashtë! Më falë një zotë i guash, ka që kisha mundësi të bërtisja, nuk kam se. I di. Êshtë pavion i tre që pojnë zjeri ashtë njërësit. O janë të shudicu, slëvizin nga vendi. Kam patur dhe një dasë matin nga njërësit e gruasë, unë gjira. Ka ardhër një pëjuaj? Nipi. Fiqori, është një pëjuaj? Po, është që unë i vlajtë. Sa i fola për gjendjen tuaj, unë gritë me njerë dhe ardhi. Më së mërzit, e? Edhe 10 ditë janë ato. Po, do t'i kalosh, asë që kohë më falet. Pastaj, të rjetën do bësh qifë. Dekord. Hajtë, qo. Kemi zanatë vështirë. E di, e di. E mërë buçka, e mërë buçka. Në që më buçka, zë edhe në t'i pëllë. E zë që mirë, mirë. Buçka. Në të porosin më krede, pa me rakë gjëgja do t'i njëftoj u në gjithë. Falem lejët, mërë një që pa që është e fja gjëgja, ma në ditë se të rëtë dhe o. Ashtë, ashtë. Shtëpinë besoj se e di ku e ka. Apo, ati e ku e ke patu? Apo ja? Ja, jemi në gjagjaj që të flas pak edhe me Tulen në gruan telefonë. Tesoro, ku jeti tani? Me një shoqe në palestër. Jo, do t'jap një lajm shumë të rëndësishëm. Ka që rëndësishme është? Do që të vi tani? Jo, jo. Mbaro po di shpejt e shpejt, pasaj ajde. Ciao, mire. Qui. Mire? Mire.
Ema miri, që kemi? Ema pleko, nga ke qenë, apo s'ke pas në i lek? Apo t'je dishe miri që për ty kam për hera. Kam kalum në të herët në i kom ratë dirës pas, një s'ka dal. Ashtu, eh? Po, kam qenë pa qef, i smur. Ku t'ja futi ma, ku s'munën bosat? Smure, smure dhe bosat, pëse qajnë bosat, eh? Ke ngrigje? O, kam grënë sa që kom pjas fare. Ditë festash, anë unë jom bosë si ty. Jo, ma, ashtu, eh? Dijo, din mas dite se të t'japë sa gjera të reja. Mirë. Dhe, masaj dhe vonë se t'jeti shumë mirë që unë fle me... Pullat. E, pra. Po, pëse nuk më tha që keni dërë nga spitali? Dhe, dhe është historie gjatë, për dhe. Hajdi në adi, se të në apë një gjë më vonë. Po, mërto. A, zeno, folë shpesë jam trafik tani, s'kam kohë. Jo, të mora për këtë gjajtë. E shumë i smurë. Gugashi, e shumë i smurë. A, qa thua? Qa thua, rrotë? Gugashi është bosë, është bosë. Po, e di, mor mërto, e di. E di që është bosë, po i po jep shpirt për momentin. O, rrotë. Nuk jam doktor, jam policë. Morë vesh, hepsë. Po lëre mo lëre se flas vetë, sile këtu, sile këtu. Foli Gjulit pak. Sile këtu. Alo, mërto, më duke që do në ndaj pasurin sot. Pasurine? Pa pëse s'fletë më? Pëse nuk fletë më rrotë, o rrotë? Në kanë ftuar të tërve, po aja di shpinë ti? Shpinë? I kam tjenë njëre para 7 vjetës, po e di për mëndës. E morë vesh ma? Ja di ka shpinë. Ja di në shpinë mërëtë, po mërëtë, po. Da shkojmë direk ke kodrat e likjenit. Janë dy palate. Një majtas, një djetas. Aha, aha. Hy në mes, po të hysh në mes. Ec. Pyt kjo djetas. Djetas? Do të thonë që e ka shpinë majtas. Majtas, po, majtas. Ec, majtas. Pyt prap, se e njofë gjithë kukash, këtore dhe jo. Mirë mërta. O, djere se e për alem, djere fare, djere se e për alem. Mirë. U bëllem shë trafiku, asë një nuk dalon. E bëri lem shë për momentin. Po, pa puna dhe një do t'a gjenë vetë. Do t'a gjenë vetë, njerëzit duke pyt kanë gjithë s'ta modhe. Ti në fakt, të gjenë. Në rastet veçanta, unë jam shumë i shkastë për momentin. E di, e di. Mm. Këtu ka psa plashka të rejët. Mund t'i përdorësh. Falimnerit, bosë, dhe shesë gjitha. Këtë të da bashku i ti. Nuk të da shesësh. Mirë. Se unë do ikë shumë larkë. Nuk them. Unë do vi me ty. Mos e dhe të zoti. Atje shkoj vetëm pleqët. Ose është dhe një vend për bosa që nuk duhet të vi? Jo, të keqen, jo. Ajo është vetë për pleqë, sa mi vjetër t'i esh, aq me shpejt shkollë. Edhe si kur të më marrë, nuk kam vizë. Pa jo kush është? Kunata. Kunata? Motra e nusës time. Jo, ma. E, u a shkrepa, nuk durova më. Pse të tjertë janë më të mirë se mua? Jo. Vëllëzërët e mi kanë nga dy të sopë. Jo, jo. Kërse aja atje që mblitë kanache, është bajxanaku. E që më këna një shvjeti. Gjagja, Tulia. Përshëndetje. Aki sa munda, i njoftovat gjithë, Gjagja. Urdhëro, Mila. Hajde, Tule. Urdhëro. Hajde, shmirë. Ha. Këtë ma që këtë më gana ime, mirë? Lishë. Në të keqë të qatë. Lishë këta. Edhe dorën tjetër, edhe dorën tjetër, ashtu. Mirë, nuk do t'a shesës, do t'a mbash për vetë. Jo, ma boso, nuk do t'a shesë, po do t'a vesh vetëm në dasmën t'ima. Ashtu t'keqë. Qërë, bukur, me dashuri, me dashuri. E kam e rakë dhejtë. Më shënë. Mi sërdët. Mirë se ju gjetëm. Mi se ju gjetëm. Ju bëftë mirë. Falim deri.
Qa qa, hajde, qa qa, hajde. Ullo, e nuse, ullo. Po që është ajo fjalë, mor qa qa? Po unë jam nuse, në këmë do të ri. Iko e akoma, e nuse. Buqko, buqko je. Qa buqko, Raman? Te kam thënë që Gjagugash ish plak modern. Ashtu, vërtet. Qa rëzësi ka? Shëndeti. Po s'pa të shëndet, pirë thmonë të. Këtë drejtë, po nuk thonë ko që gja. Mendje shëndosh, në truk të shëndosh. Sa bukur e te. Po unë qa të bëjë që s'ka mas njerën dhe as tjetërën. Ja, kështu thoshta edhe ytë vëlla, për para se të vëtiste. Fiqo, të më falësh zemër. Nuk duhet a thosha atë fjalë. Musaf të gjuha derë në rëzë, Musaf të. Eshtë shumë e ndjesh. Me zi përmba e tullja. Më therë në qokë si gjatë. Muin e fundit kur babaj u rëndua dhe kapë në to krizat e të mërshme, tullja nuk mund i duron dhe do të ato skena. Po që ti duroja, a ishte bërë si një fëmi pa fajshëm, që kërkom dihmë. Mire që ka qenë së murë. Po sa pas ke vajtër dhe ti, me? U të smënda, i ka një muaj vajta tek mamaja. I dhash leja unë, thash, mirë babaj, por po me hikën edhe grueja. Pasaj kur dish, unë dha shurder dhe tullja u këthuja urgjem. Sigurisht, tek e fundit ishte babaj fiqës. Kush e di sa keq do është mirë? Ja, ditën e barimit, ishte e qetë. E kishte marrë vetën, ndjej më... Më optimiste, më e fortë, më me këmë në tokë. Ja odi, ja odi, për bukuri, ja odi. Po njeri u në këto raste e mban vetën, qa qa. Jep fortës vetës, apo jo, fisho? E të mëshë të këj. Që është për të bërë, do bëhet, qa qa. Ashtu? Po, qa tjetë e the? Erdo. Po shkoj të abderëm. Gjaja. Gjaja. Ti tani më mirë t'ulesh këtu. Po. Këtu. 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 Ja, hajde. Këtu. Mos gjë edhe ti e kush rila jonë për momentin? Jo, janë fërbëse e zotit Gugash. A, shumë. Gjaja, si jeni? Falemderi. Gjaja? Falemderi. Uloni? Një mbrama. Ska dhe voj, uloni ju? Zini vënd, zini vënd. Zini vënd, po. Gjaja, po e bëju prezentimin. Zenuni, djali Remës, me... Gjuli, grueja për momentin. Këta nuk ka nevoj për prezentim. Direkt nga shërbimi vi, Gjaja. Direkt. Rema. Po. Unë e di që ka dy djeme dy vajzë. Po. Po do ishe ti, Gjaja, unë i thrasë të gjithë. Që gjithë? Jo, them, i bëj një cërre për momentin edhe... Ne me nduam, thrasim sa më pak njërës, sepse po t'i lajmërojmë të gjithë. Hapet rrethi. Nuk është pun rrethi, po t'i lajmërojmë të gjithë. Pastaj se merr vesh i pari dytin. Jo, në fakt, motra nunit bëhet keq, Gjaja, i kapin të dridhurat, se si bëhet ajo. Ashtu, ha? Që nga ndjeshme, si puna ime. Po, se ke hardhurat e rëmi t'ula? Dë gjë këtu ti, Gjuli. Më thua e zemër. Fjala e fiqos është ligjë për mua. Të më shëtë keqë. Ashtu si shduhet fjala e çdo burri për gruan e ti. Pastaj, tek e fundit, një Gjaja i kam betur. Qa kam betur? Ky po shkon? Ku po shkon a i zemër? Të thaftë koja të. Gjaja. Ullo. E mban mend kur të erdha në shtëpi para një 7 vjetësh në Mosgaboj. Kam qenë dhe unë, Gjaja. E mban mend? Po, e mbaj mend. Keni ardhur në shtëpinë time. Keni kërkuar borxh, unë ua dhash. Ti mi dhe, unë nuk ti dhash. Po do t'i japim, Gjaja, do t'i japim. S'ka gjë. Ua kam falur. Jo.
Borgji është borgj. Ashtu është gjagja. Borgji vonë gëzon të zonë? Që për duhet? Së me hyma në punë. Buqka... E, po, shtë të them tani gjagja, unë të dola borgjit. Të lumë të goja. Do të them diqka. Gjagja, më në fundë. Kam një verë 20-vjeçare. Po që verë, ku që pi verë këtë të gjagja? Përse pije një gotë, nuk ka dhe një. Përse pije një verë këtë të gjagja? Roshe... Urdhëro, zoti Gugas. Është një verë 20-vjeçare. E ke atjet e cepi do lapit. Ne reqi. Pa, ma, në gjagja që është e verë, ta një. Deri sa i pjetë le ta pifi që. Po ullu moj vajz, ullu, ullu, se nuk do pi njëri. E doni apo jo? Bje franceze, një atë italiane. Kërkoj, Roshe, kërkoj. Shpirti, ti sikur nuk e pi verën zemërë? U që am pjetë një gotë për momentin. Ta jap unë shpiti, po. Roshe, kam 20 vjetë që kam pastruse. Ashtë njeri mirëme. E kam drejtuar një lojë si kruatime. Atë punë e bënë? Qa punë? Atë pra? Ke? Të më thënë, kompjuter me logarinë. Logarinë? Jo, atë bëj vetën. E hoqë nga shpia. E disa keq me erdi, gjyna. Po pse? E akuzonin si kur shkonte me vlane matë të burit. Jore! Po. Në fakta e shkonte me vlane mesit. Jore! Po që është njeri mirë. Është shumë e mirë. Më fani mua, si janë mirë dhe shkoj të pushojnë që. Mirë dhe pushojnë që. Pushojnë të që. Qëtësu? Pushojnë të. Oj. E po... Unë mendoj që... Unë mendoj që... Problemet dojnë. Hajde një prap. Pa me rakë gjëqa. Tuna këtë. Falemderit. Kiqo, se s'të kam pyetur. Gjagjaj, gjithë këtë pasuri, ku e gjeti? Me sa di unë, Gjagjaj, si djali shkathot që ishte, gjendë disa qypa me florin të fshehur nga të parë tanë, edhe i bëri për vete. Napolona. Dhe me ato filloj biznesin, Gjagjaj. Filoj të investonte, për fat dhe biznesi eci, pas taj filoj të blej dhe pasurit paluqime. Ka bler shumë toka Gjagjaj. Por me sa di unë ka dhe shumë pare më njanë. Fiqo, ato duhet të jenë tonat. Pa tjetër, po të mëndje në mësim. Në mësim, tule, tumble, mëndje në mësim. Tani ti për ku jenë njësur? Po ndo dalë pak nga selje partiset. Jemi edhe në fushat. Po të Gjagjaj? Pa tjetër! A i është i pari në rendin e ditës. Për nda i zemër dilë bëjnë i pazar, blinë në një për Gjagjajnë, sidomos mos haro bananen. Bananen mos më haro. E kam vetë parasysh, se për atë pun kam dalë. Bravo. E të ke fundit. Edhe ati i bëhet qefi. Se ne të dy nga ka. Tule të dua serioze, se jemi dhe në fushat elektorale, tani. Tule, nuk jemi vetëm ne. Oh, fiqa, po ku ka lindur ai burr që të ta hedhi ty? Pa jo, pa jo, pas ma hangje një shkopi mua. E moj tule, në zemër që mungulle. Kush ishte? Ajo shoqja ime, ajde ikim në palestër, thot. Qa palestër, tani, bëmbi prishi asaj se sa Gjagjaj. Ajt. Ditë në mirë. Mere, Gjagjaj. Tule, mëj tule. Kur më thua tule,
të më thuash edhe lule. Po, shpirt, po, po. Zemër. Po? Tani unë po i sulem bananeve, ti sul ju selis. Banane? Cilis banane? Po ti më zemër, zemër të më marë banane për gjakugashin. Po, se harova fare, po. Sulu banane sti, unë nga selia. Hajde, shpirt. Më falë të ta? Këto i pagova ty të frutat, unë. Faleminderit. Samir, ju me këtë punën e gugashit? Cilën punë të gugashit? Punë e pasurisë, maj. Po, nga e more veshti? Ua, po ishin kunatat e tue, tu ato ma fa. Unë nuk e di se shkanë folur ato kunatat e mia. Unë bëj detyrën ti me sinuse, maj zonjë. Më falni, zonjë. Urdra. Çfarë ka ndodhur gugashit? Pse edhe ti e njeh gugashin? Sigurisht që e njeh. Po të shlidhje keti me ato, apo? Do të amarësh vesh më vonë, se qëfar lidhje kam unë me gugashin. Në mbytën kushërinjt. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Ke për të parë se qëfar kam për t'ju bërë unë këtyre. Dë shosh. Buçko, buçko! Hajde, buçko, hajde! Buçko, buçko, buçko! Njera mam të buçus, njera mam, s'ka kopti me buçko, s'ka buçko. Neve e menduam të të sjellim ca banane. Pa pse jeni munduar kote? Ma, unë jam përrugës, që i dua banane? Ja, të lutem, unë jam nuse, të kam thënë, në këmbë do të ri për ty. Jo, babajt, fiqos, ju të vëlla, për para se të vdiste, banane kërkoj. Ai i hëngri me kënaqësi edhe iku i qet, çaja. Iku i qet. Iku i qet. Ju falenderoj shumë për të mirë që më mbën. Nuk do të harroj kurrë. Fiqo. Ja. Çaja, po ne kemi ardhur të japim një sjarë të madh. Tulia. Çka ka Tulia? Tulia ka mbetur 70. Edhe e ka djallë, ja. Djallë? Po, djallë. Edhe kemi vendosur... Thuaja, Fiqo, thuaja si do t'ja vëmë emrin. E di si do t'ja vëmë emrin, apo e? Si gjeve, shi. Gugash, gugash i vogë. Buçko, buçko! Kape, qik buçko, gja. Po pëse gugash? Po për ty, o gja. Po për ty, o gja, për ty. Se të betojem. Ti e di se sa i zën jam unë me fushatën. Jam në piku në fushatës. Edhe e gjeta konde për buçkën e vogël. Falënderoj shumë për të ndërgjë bombë. Ty e te fiqo edhe për ato. Gjagja, kotë po të pyës. Gjithë këto pronat që ke, gjithë të toka që ke, sa ndej, këndej, i ke të registruara? I ke me hipotekë? Dhe gjitha ke të registruara me tapi, me noteri, ke të regullat. Atë lukë, gjagja. Ja për në një gjagja, po edhe në ti jemi të qetë, po edhe ti... Ti i kështë i qenë, të fleshë i qenë. Ja t'ja japim një banane, Gjagjaj. Ja, u shenë që i Gjagjaj. U shenë, buçko. Ja, ua, Gjagjaj, të thash, në këmbë do të ri për ty. A pe goje? Buçko, buçko, buçko. Po të themi gjë shumë të rësishme. Po të ngeshi me rakë për të rjetë. Po qa me rakë o kjo, Gjagjaj, në kene? Zdo më të resi veri. Pa marë pjesë në votime. Mirëdita. Mirëdita. Më falni, a deputeti? Po. Për te adamet deputetir të më harësh mu të ashtesio të... të... vdek gugashi të më lini mu jasht liste. Kushtjeti? Në gjëta shte. Po. Që t'him në temë. Po. Unë jam, si me thonë, voci i gjishit babës të gugashit, me vocin e gjishit babës nënës teme, kanë qënë halis vëzaj mote. Ja, mëre. Po pësherë, ka që visi madhë pas kemi qërë? Pa, kemi qënë fisi madhë, por tërdi. Po, me thonë drejten këtë fisi, ka hikë. Ha. Kom gjelë vetë mu. Prende, unë dhe të më ufajt atë në listë pa tjetë. Ti, e? Po. Ti një mutë ke për të marë. Por ti. O, majmen, se s'ke as i votë.
s'ka për të dhënë vota. As unë, as Fajsi, as Katrumi, hiç fare nuk kemi për të dhënë vota. E, për shko, bëjt fala Katrumit. Atë kërëshit hangër. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma, zonjë. Si jeni mirë? Mirë, urdhëroni. Është je zoti Gugash aty? Po, po, këtu është. Hajdeni. Jo, kam një porosi për të. Në fakt, kam një letër për t'ja dhenë. Po, do t'ja jepni vetëm aty në dorë, e? Pa tjetër. E sigurt? Pa merak, moj zonjë, jam shërbysja e zotit Gugash. Faleminderit. Natën e mirë. Natën e mirë dhe ju. Natën. Në dorë, e? Na. Zoti Gugash ka një letër për ty. Ma dha një grua. Vitet ikin tutje. Dashuria mbetet gjithmonë. Kam diçka tepër të rëndësishme për të thënë. Të preste vendi që rinim diku. Të pres. Kisha qefë të baje në kratë të tortulloja njerë, dyerë, treerë, pa, s'të bajtë a do të, keqëri e sapi. Mërë gugu, gjithë jetën tim në kam që të kërkojit, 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 si, ku, s'mundja, nuk mund të gjeja. Gugu, kam bërë një jetë shumë të vështirë. Jonë. Po shumë fare. Kuri ke ti ushtarë, mua më martuan me një person tjetër. Ashtu? Ishte me profesion berber. Shumë i... S'kishte as parasës, njerëzit tani, qethen dhe ruhen veç. Ta mamë si puna ime, që ruhen dhe qethen vetë. Dhe gjo, edhe unë kam pasu njerët. Ishte e mire, shumë e mire ishte. E doja me shpirë dhe më donte. Vetëm, mi ishim fatkeq. Nuk bende fëmi. Ja, kjo është arsia, se desha të takoja. Qysh, nuk bënte ajo, se po që për muave, unë bëjë reparti të tërë. Digja, digja, gugu. Kur ishim të rinë, ne nuk dinim se që bënë, me kupton? Ishim shumë të dashuruar, bënim shumë pas njëri tjetëri. E di, e di. Dhe kur kuptova unë gugu, kisha njëru shtatë zënë. Shtatë zënë? U? Kisha djallë. Djallë? Djallë. Me muave? Me ti, gugu. Dhe nga po... frika, o sot e qovë në befotrof, ishte shumë e frikshme, e rëzikshme. Jo, ti e di se ishin ato ko. Ashtu, po ku është se duhet atë takoj? Djali, ja këtu është. Ashtu? Ka ardhur ka sten nga Gjermania për të takuar ty. Jo, me, nga Gjermania.
Do të atakosh? Si s'duam. Unë do të atakoj pa tjetër. Sa do të gëzohet jetimi, shkret, jetimi në nësë. Ja, aji është djali jonë. Djali, kësh guguja, është babi, babushi. Babush! Të ka kërkuar. Deri dhe ke emisioni njërës të humbur. Po, ka ta di, unë kam qenë në spital. E dim, babush, e dim. Pa ndaj kemi ardhur. Po ty, babush, kush ta ka vërë emrin në Gugash? Se është emër shumë i rrallë. Unë s'kam dëgjuar asë më Kavaj, asë në Norvegji, ma dhjes, asë më Peqin. Ashtë të ua. Ma ka vërë në gjyshin, ma. E di shdo të në Gugash. Ja. Kugash do me thëmë përdhumbi i egrë. I egrë? Po? Po t'je i but, babush. Më në të putë. E, mbaj mund të atere kur ishim të rinjës. Paj, babush, të të putë pak. Ne, se kemi një më vetër. Gugu, e mbaj mund kur ishe ushtarë dhe unë të erdo në repartë? E mbaj mund. Si në për e ndre kam atë të ushtërisë? Ha? Të kujtorët? Kur të rranë atë 3-4 ushtarët? Të bënë pelte? Po më rifin mua? Po jo, e ke gabim. Po, në atë kosë kishtë e grofje. E qa bërë ata? Më rifin mua. Bap, bap, grofesh në ata? Do ti që grofesh edhe unë? Po pas ke mojnë, babush. Paqka. Të pupa. Në falë, do të thonë diqka, kisha për të thëmë. He. E nesër kam ditë linjen. U përshë edhe 100, përbush? Edhe 100. Po qaj 100, unë dhe 3 ditë kam. Edhime, edhime, përbush. Edhime. Oh my God! Dashka dhe një gotë këmë duket. Më duket se nuk e kuftoj. Gugu, qëfar ke? Kur ty në keqja, hapi derët. Pse më t'i u bërë me djelë? U bërë. Ti s'kishe fare? S'kishe. Më mirë po se kishe. E këte që kam, më ndoni buda la. Qarë thua ti, me kotja. A di se më shmu shmene me fillu edhe unë cingore. Po dhe cigarja të duhet t'jo burë, po lëvizore se fiqori po bonamin. E kam mënduat punë. Qa ke mënduar, mo, qa ke mënduar? Unë do t'i bëj funeralin. Ti funeralin? Më ka lemëruar Zenoni për funeralin. Prisni ta lemëroj. Ka ardhur një burrë, thotë se e ke thirrur ti. Mos është një burrë i shkurt, ish ndosht? Po. Let hy. E kam thirrur unë, gjëra. Është aji që do të merret me funeralin tëndë. Qini funeral? Funeralin tëndë? Ka shpet. Po si shpet, po bërë edhe, po erdi data. Unë i thash gjithve, po asë njëre nuk hedhë, asë një ka cilë. Për ti mos është qëtëso. Do të bëj vetë gjithë. E do të bëj një funeral, mo gjaja. Po do të bëj një funeral, mo gjaja, që ta ketë lakmi i gjithë qyteti. Qa funerali, thua ti. Qa funerali.
Pa e mor bëri dhe të mos bëj kështu. Nuk ja si pari, ja si fundit. Urdhroni, ju lutem. Urdhroni, ju lutem. Faleminderit. Atëherë djalosh të fillojmë. Fillojmë. Juve, çfarë keni të ndjerin? Xhaxha për momentin. Xhaxha. Çfarë doni për të pirë? Faleminderit, nuk dua asgjë. Jam deri këtu, se kam një varrim tjetër atje më tani. Si të dëshironi. Kot më të pyet. Po na. A keni pas punë? Puna kara fare. Kara, eh? Kara jashtë mase. Pse nuk po vdesin njerëz, da? Jo, po vdek, vdesin për ditë gjanën, po janë shtuar shumë agjensit. U bu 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 bu. Po mos u anko, mor bur, mos u anko se kjo është biznes i sigurt. Atëre sa është gjatësia e të ndjerit se më duhet para arkivolin. Po pys. Xhaxha. O xhaxha. Urdhëro. Sa i gjatë je për momentin? 164. Futja 180 që i tina mrena. Kujt ma? Gjagjajt? Gjagjajt. Po gjagjajt, gjallësht e pa i vdekur. Po qketja është gjallësht vdek, ti funeralin do të bësh, unë paguj pare. Në regull, në regull, në regull. Atere, nesër? Jo nesër, pas nesër. Pas nesër? Letra i një natë a dha i një shpine vetë. Në regull. Atere, nesër kur të bi preventivin, do të mjabis dhe du me të sopë fotografi. Dija punë fotografi. Dakord? Dakord. Të rroni vetë. Faleminderit. Nesër paret. Nesër paret, pa problem për momentin. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Kujdes të shkallot, gjëgjë. E kujdes gjëgjë, gjëgjë, gjëgjë. Sa mire mbake mënd ati një time? Unë kam 10 vjet që nuk e festoj. Edi, fiqo si vajti mëndja. Ashtu? Usë maj mënd ati një time. Ti je shumë modest, fiqo, je shumë modest. Bravo, bravo. Me kujdes, me kujdes. Bre, që presit është? Hajde, bro. Në vime për... Një minut, një minut. Po, vërtet, Xhaxha, që po presim? Po presim dy njerëz më të dashur të jetës time. Më të dashur? Po, po. Se ne të dy? Po. Ja, ja po vinë erë. Hajde, hajde. Një mbrëma, një mbrëma. Një mbrëma. E kjo është e dashura ime. Kurse a ishtë qoni? Qoni, nga nga doli këtë qunë tani? Interesant se si vjeni edhe. Para një muaj edhe unë mësova që pas kam baba. Babush! Ja ku e ke, si pëllumbe ke. Pare Xhaxha, po sa dashura ke pasur ti, nese pas nese do në sillës qunë të redë. A është kopjo ime. Xhaxha, të lutem bithë mëndje. Xhaxha, ka që vrejtë që ti e kërë këtë drejtë. Xhaxha, mu si a putë kota një. Pa jeshtë një afare një. Shiko, shiko, sigur kam gjela unë. Po që a ishtë një afare, Xhaxha. Ti shikoj ato njënë si dy pika ujë. Emrin si e ke ti? Në Shqipëri, Murat. Ndërsa në Gjermani, Helmut. Më falni për momentin, po shkurt si u thrasin? Po lërë më të mund? Jo se mund të thrasin edhe Hel. Shkurt gjatë, Helmut. Helmut? Papa. Po që në Gjaxha, është ma mërë më dhe që ti të kesh lindu në një Helmut. Kurën e kurë. Je i sigur që është jo të Gjaxha? Ja, shumë i sigur se jeton në Gjermani. Një minut, një minut. Ka shkenc, Xhaxha. Ta ADN. Analiza. Hajde, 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 festoj mirë ditinën, pasaj. O, o, e si e dhunat, hajde, hajde, hajde. Hajde, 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 hajde. Dëshëron diçka tjetër, zoti Gulash? Gugash, mërë ti, mërë. Falë, zoti Gugash. Jo, jo, faleminderit. Të shëmtoj emrin. Një gërë moqë. Vajzë në gjëdore,
Do t'i këpusim një të kërcyër nëse më kujtohet qënë dasëm dhe akifit nuk kemi të kërcyër e bashkë. Hajde, hajde, qohë. Tule, i këpusim dhe në një vazhë. Sigurisht. Si thua t'i këpusim? Kërceni. Da t'vini e këni, kërceni. Tre herë ke e majta, po t'a vënë alëqi, të tjahë të më prëvo. Ah, ne. Kur është e pasër dhe shurinia, atër gëzime ka. Me qëfar merresh në Gjermani? Me punë të ndryshme. Qëfar punë e konkretisht? Po pse të gjitha këtu do t'i themin? Gugu. Urdo. Kam porositur një dhomë lartë në hotel, numër 24. Po, që duham dhomën? Shkoj më tje. Po mirë, ti e di. Ta them pastaj sëpse. Dakor. Në po iki para ti, hajde më pas. Mirë. Ku qëfar valsi? Në pak të shtango, zemër. Mu më do këvalsë për momentin. Hajde, mërë që më rrës, hajde. Hajde, mërë se do të ngorë. Do të ngorë, mërë që më rrës. Do ngorë që më rrës? Ba me qatë dhe kur isha i ri. He, kur isha i ri, ba ta një të shumë. He, kur isha i ri, Ore, ku i ku t'ja gjaj? Henri! U shërën me u buçkën! Buçka! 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 O, djali! Djali! Ku shkuan ata plisht? Unë gjithën lartë, në hotel. Në hotel? Në hotel! Gugu! Gugu! Gugu s'gjo! Hapetër! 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 Qarë mire jeti, po ti se pe vetë, se i kështë me sy këtu, po ne që të bami ishe, edhe pse? Se nga kjo, për të nusja, dhe vetëm hap gojnë, kaj që denonco, e rrasë brënda këtë unë, pranga ti për direkt. Më rrafë të pika më rrafë, po unë për të mirë në të ndhe kisha. Gja, nuk mban më uj pilafi, në nëj ndasha të pasuaj, apo së nëj ndasha? Në nga plasë, gja. Po për ty e kemi, Gjagja, për ty se s'kemë kohë. Në, jepe, shkrepe, shkrepe. Gjagja, Gjagja. I kemi gati, me noteri,
me të gjitha. Ha, bravo, po e ti, unë kje buqko ti, e manë fjallën e burdi. Tani, po, shtëpin, kujtë t'ja lesh? Shtëpin? Po, kam një mendim. Po? Me një caleta, grisi njerë, beni me vrim në mes, kujtë i bjerë, takzoj. Pu, ajde, Gjergja, ajde! E, Gjergja, ajde! Si ma kujton fushatën elektorale kështu? Pip, në votim! Dhe sa më votim me ndërshim, aq më mirë është me votim, Gjergja. Ja, ti bëju letrat me vrim. Ti bëju letrat me vrim, Gjergja. Edhe, kush ta këtë rësk? Le ta fitoj, le ta marë. Ja, ku bën. Roj broj, kushtakzoj, roj broj, kushtakzoj, opa. Ka përit, opa se ka që majtë. Ka pa njerën dhe ti, më me të ndonë. Ty të rafi që. Ja. Gja, urdo shikoj, urdo shikoj. Takzoj. A dhe, ti e shi bindur, Gjergja? E di si do të mbaj bilet, apo jo? Do të mbaj më mirë se që ke mbajtur ti. Mbaj. Ti e shi qëtë, Gjergja? Roshi. Kur me ndonë që të shkojmë të noteri? Nesër. Gugash fuj vjeshtali. Mosu. E njifnje? Kisha shok të ngusht, shok të ngusht. Para 10 ditësh kam ngren e kam firmet e... O, qaresh kjo jetë e shkret. Dije hati për bukurin edhe nesër besh për amet. Jo, nuk e njifnje. Po isha me të në spital, në gjitur i kishim krevat. O, ta një, qa burri ishte. Ishte pozur e poz, po shpirt njeri u ishte. Oh, more gugaj, vëllaj, jo. Ah, jetë e shkret. Gugu. Gugu. Këtë të ngrëlli ka pasur gjithmonë. Më shfolla që ka bime? Gugu, si jeti mire? Mire. Jo, nuk ka qënë mirë. Nuk ka fjetur gjithë natën. E po do të flerë një herë mirë, prandaj. Qa do bësh të tani me shpirtë? Ju morë të gjitha të që deshët, kurse unë ngella me skatë rrugëve. A do të vish me mua? Ku? Në Gjermani, Itali, edhe Hollandën e kapti. Që të bëj unë ante, unë s'ju në punë as dreshit. Ke shumë gabim, ti e si shpirtë. Po t'allë është ti? A ti e do fitosh një grush me para. Mos është në një punë e vështirë? Vështirë nuk është, por do bjuth të forta. Ta dish, unë jam nga ato që i vën gjoksin punës. Si kur ta dija. Zoti Gugash thotë se ka fshehur ca para. Edhe thotë se e di ti se ku janë.
E di unë ku janë ato para. Ja ku i keni parat. I doni apo si doni? Po, paret më duhen mua sepse jam në pikun e fushatës. Po unë, unë jam buxhetor, apo? Qa thunë, burë? Unë që kam gjithë tjetër refugjat? Qa flisni këshu, mërë? Unë kam paguar paret e gjithë funeralit për momentin. O quna, po pse ziri kotë? Unë këto para do t'ja falë roshës. Qa ka? Janë shumë para për mua, zoti Gugash. Po s'ka gjeme roshë, di unë atë punë. Faleminderit. Ashje. Iko gjogja, ikë, se po presi njerëzit dhe këto. Pujtë bete, do me thënë unë? Ku janë ata një pritemi? Në salonja. Po pse mërzitesh për tati? Ti shi vetën tënë dhe këto. Je mirë ti. Mirje? Mirje. Po presi njerëzit që kanë ardhur për ngushëllim, gjogja. Në fakt, ti duhet kisha vdekur dje, po ne po të varosim sot. Qa thosi? Që shu të ikim? Por qa të ka vajtur më dje? Mua? Pilaf. Mos, të dhe kos. Po pati dhe kos, mirë. Ordoni, zoti kryetar. Ordoni. Roni vetë. Faleminderit. Shumë falem dhe rizotit. Kjo është jena. Ske që është. Vetë shëndosh, Arubir. Miqë shëndosh. Falem dhe rizotit. Shumë falem dhe rizotit. Po, falem. Se, që nge vjena. E po, në rast të tila njeriu duhet për mbajti. Ashtu është. Gjot, vetëm për ty kam ardhur, ha? E di, zoti kryetar, ju po sakrifikoni shumë për mua. Respekt. Faleminderit, shumë faleminderit. Kalimtar jemi në këtë botë. Hyjmë nga dera e dalim nga dritarja. Pse dilni nga dritarja ju? Është pritur brava? Unë cigare? Dashin prak fushate? Jo. Edhe cigare jam duhet morë që në drejtë. Po jo. Këtë drejtë, jemi në piku në fushate. Po, a vuajti ndo pak i shkreti? Kush? Po qaj, kush? Pse për të të? Vashë të pyrës, të marrë vesh nga kërë. Gugashi. Shëko, se kuptova mirë unë? E pse? Të pyeta, a vuajti ndojnë qik i shkreti? Po jore, nuk vuajti fare, Gjaxhaj është bos, e kupton që është bos, ka lek. Po patë lek, nuk vuajnë fare, lek. Po, si vdik i shkreti? Kush vdiqi, mërë, kush? Gjegjaj, kush? A vash mërë, zë bërtit se më trabe. Po të pjetë për Gjegjan, po pjetë. A nuk kemi mbledur presi mushullive për Gjegjajin? A vash bërtit, dalë të pjetë, ore, po ti pse më pjetëve të mua, pjetë të tjerë dhe. Po e presim për momentin. Ha? Presim autopsin. E vakën me zuhën. Ja. Qa thua, mërë, borë, se më qmenë për momentin? Po presim vizitën. Dili, që është autopsia? Autopsia? E di, nja të shpikoj unë, se meret aji, vjet aty. Vabë, tavolin. Janë zirë to, vektër që ka brënda, qëkë, zorë, mëlqira, shpretka, organe, e shikoni një, qëk, s'ka gjithë, ka vdek kotë. Janë mëllë prapë, sa i s'ka vdek, kuptonë, janë mëllë prapë, hecë të, tjetëri. Kjo është autopsia, more veshë apo jo? E po, mua do të më falni se kam një mal me punë, ha? Ju faleminderit, zoti kryetar, dhe ja u shpërblefshim në gëzime. Do vi edhe në varrim. Faleminderit, shumë. Pashtë.
Është gruaja ime, Tulja. Ashtu? Po. Është shumë delikate. Mezi i përballon këto skenat mortore. Është shumë e ndjeshme. Ti isha në vendin tuaj, do ta çoja në shtëpi të pushonte një 2 orë. Po. Ashtu do bëj. Le të pushoj një 2 orë. Ëh, bollika. Bollika më tani. Ju faleminderit zotë kryetar. Qofshini. Faleminderit. Kush ishte ai? Kur ju? Po si ku ti ti mora, ajrët bashkë. Po ajeri për para, unë edhe pas. Êshtë kryetari i partisë time, se njifë këti? Po që më duhet më kryetari, më shketi kam më dy herë, njerë ku erdi, njerë ku iku, njerë majtës, njerë djathas. Njerë. Aj! Jo, ore, jo. Aj ka filluar të hajë, ore. Hangërt këmët e veta, me gjithë themën e me gjithë thonjë. Hangërt stomakun e vetë, hangërt flokët, hangërt hundën, sytë, me gjithë këpucë. Kushe? Të roni e të kujtoni. Më falë, urdo. Më falë, ku e kini banjën e vërë? Majtas. Majtas. Qa ushi? Unë gati! Qa nuk gati? Unë gati! Që bëmë kështu qa se tramak se dynjanë, shkonë dhe me veshtriu. Jore, se unë qabushin e kam shokë, dore këtu. O, pse do të vdesesh të kama? Si të vdesu, unë zdoa të vdesu. Shka, shtriu, se për një orë të betë varimi. Kjo nuk është dore të depo, fatë, ecë, shtriu. Që shtriu njëra dhe njërë këtej, mësë në mësë. Hajde tani! Alo? Zoti Viqar? Po, urdroni? Kishim një sjarik për zotin Gugashi. Po, po ju dijoj. Më falni, po, ka ndodhur një gabim njerëzor. Kemi ngatruar analizat. Si? Keni ngatruar analizat? Po, e rëndësishme është që gjagjaj juaj nuk është për të vdekur. Pa ka është pa përgjeshmëri e papa. Këto gjëra ndodhin vetëm në mjekësin tonë. Qëfar thoni sot? Nuk thoni nesër. E po, kjo është mjekësia jonë, tani. Ka raste që edhe shpëtojmë jetë njerëzish. Ju duhet në falenderoni për këta, apo jo? Ja, dhe! Mos do një dhe bakshishe? Putheni Gugashin nga na jonë. Nuk vdesim, nuk ka për të vdesim. Po, që në jeti? Cili një qërqa? Po qërqaj! Po, që da jeti? Alo, po. Po, unë jam për momentin. Fiqo, kanë ardhë këtë funeralit. Po pysin ku ta lejmë arkivolin për momentin. Në të satëme! Të satëme. Kupton të që aji nuk vdes? Nuk vdes asot, asmot nuk vdes. Sa fola me mjekun. O, po da një si të bëm. Si t'ja bojmë, Fiqo? Ha? Si t'ja bëjmë? Si t'ja bëjmë? Do bëjmë varim me arkivol bosh! Nuk do përrojmë. Mirë. Ti e din për momentin. Dede, ikëm ne. Nuk vënojmi. Rriqet, po ku do vëmë? Do mbarojmë varimin tënde dhe do të kthemi me njerë. Mirë, ti rriqet. Mos më lëviz, po që të tek, shtri u fliti. Ku të vremë? Të ka përgatitur Fiqua një fjalim. Mirë pashi. Po që... Aba, hape tërë. Nuse, hape tërë, po, hape tërë, po. Po nuse, po, hape po i tërë. O, qaush, qaush. O, qaush.
O që ush? Që ush? Që ke mos ki friko, jam unë, ore. Kukashi! Kukashi të dritarja të dritarja! Kërte, oje, uërte! Shikofës të dritarja të ashore! Uërë, hajba, që shke? Kua, kua, mërë? Jemë të... Uërte të hangër të rishit hangër. Uërë, uërë, uërë... Uërë, të bashkë të mësë të si të të shishe të dritarja i gjamë! Uërë, shile të orajnë se Kukashi kam dikur, uërë, hangër, si ku s'ka njeri fare brënda. Eh, kode fundi të tretë u Belecë, me zi i fusim me i banane. Ti morë, unë do t'ja dhe ty. Pse më zhidesh ti? Më falë për momentin. Sot. Po japim lam të mirën e fundit, gjagjaj ton të dashër. Mirë njohja, respekti, dashuria për njëri tjetrin, ja, kjo ishte pasuria që në la gjagjaj, që ne do të trashgojmë brez pas brezi. I përjetëshëm qoftë kujtimi ti. Na, e, si po i kënë kështu pana përshëndetur? Ceremonia mbaroi. Atëra Gjagjaj s'mund të qëndrojmë më në Shqipëri, duhet ta marrësh me vete se e ke baba. Çfarë babaj? Unë babajnë e kam Gjermani si kokra e mollës. A? Qike të mamë kopilë? Kështu e kanë këto punë. Atëre, para se të shkatrojët kariera ime, do të denancoj ty si mashtrues, a dhe do të... Qëfar do nga unë? Folë. Ta marrësh Gjagjan me vete dhe ta mbash atje deri sa të harohet. Okej. Okay. Po e marrë. Vetëm se po e të gjatë, unë do të alqojë. Atëre, të presë nesër më njësë që të vishë ta marrësh. Për të tjerat, i regulloj vetëm. D'akord? Okej. Helmut! Mos haro nesër. Ja. Te kisha thënë buçko që jetë gjati nuk betë kur jetë shkurtër? Buçko? Qa buçko gjithë mërë ke thëti buçko. Jo, të s'pa ke thënë do njerë mund. S'pa ke thënë? Si sa kam thënë, rote, të kam thënë disa erë, po nuk e manë mendi se kalove dhe atë së mundje. Që së mundje? Pate. Ke për të parë që do të kënaqës. Ikte. Se dhe Gjermania, e di si do të më përgjua, bëjo? Gjermania ka për të bërë buçko. Shiko, klima në Gjermani gjaja është e shkëlqyer. Ajri ka dhe këtu. Këtu të mbyt zmoku. Lare, që ka smog këtu, gjaja për lare të një. Lare, ka smog këtu. Ju e di? Ha, pastaj edhe Roshja do të kujdeset për ty. Po,
Tani Rosha do bëj një punë shumë herë dhe më të fitshme. O, oh, nuk e dija unë që Rosha po na i kërka me ngritje. E po, do të më dilte dhe mua fati njerë. Po zotin Bugash nuk e lë pas dore. Ma më zë avioni. Avioni? Po. Avioni të zë kur i del për para, Gjogja, jo kur fluturon. Shabu, më shme marrë i kështë në pufa, që që a thua, që që të... Hajde, Buqko, hajde, hajde, hajde. Të kegjë, sa më kishte marrë malja të veshë? A të dashe që mirë që bosë si s'ka vdek? Ashtu, e? Nga përshkon? Të shpia ime. Të vim dhe ne? Po si jo pa tjetër, a sa më kishte marrë malja? A të veshë, are? E sa të mirimi? A ka njeri këtu mu? O zotri? Hadhe qik të lutër. Si? Unë jam Gugashi. Kome? Gugashi. Kose ke vole? Ajte. Kjo është pje ime. Questa è una fondazione. È una fondazione seria questa qui. Certo. Ci vogliono carte, documenti. Non si può mica andare avanti e indietro tutti i giorni con la stessa storia, eh? Të regjë i kusë mësovën gjë të uaj. A? Në kuptojmë duket. E non fatevi più vedere, eh? Disgraziati. Kaminare, via! Fuori dalle palle! Fuori dalle palle, via! Mie, që c'è? Ma porca di quella zozza, eh! Ate një qëna, në paska pushtuaj të lija. Esi.
mërzite? Jo, jo. Ka thënë baba që ke shtëpia ime rrisa të dush. Faleminderit shumë. Ore, Miri, nuk të pyeta se kemi 2 vjet pa të parë. Me të nuse qa bere? Trahtoj me bëxanako. Qa thua? I ka në bëta ba. E gjithë dhe? Ha, boso, pritë këto. Qa kemi? Urdo gjaketin që më të dhe. Gje e falur, nuk the. Mere, mere. Jo, jo. Ba që kur të martohesh, ta veshish për kur të mbesh dhendër. Mirë? Sa më kishte marmal. Të keqe. Ti e shoku i më i mirë. O të veshë. Cila është linja politike e partisë që ju përfaqësoni? Të ndihmojmë njerëzit në nevojë. Tu krijojmë kushte të dalin nga vështirësitë që ata kanë. Nesër mund të jeni në parlament. A mund të jenë të qartë dhe të qetë elektorati juaj që ju do ta ngrini zërin për çështjen e pronës? Patjetër që po. Se prona u takon atyre njerëzve që janë brenda ligjit. Se në fund fundit vetëm me ligjshmëri njerëzit do të përfitojnë pronën sipas ligjit. E kuptoj. Sot e fiqor, unë ju falenderoj që ishit në studion tonë dhe atë intervistën, dhe atë opinionet tuaj, uroj suksese në fushat elektorale, dhe ndërruar të leshikues ishte gjithë shka këshim për detitur, kemi përfunduar këtu, ju falenderoj për vëmëndjen. Po se kisha dhe diçka për të shtuar, se nuk përfundova. Unë ju falenderoj që ishit në studio, minutazhi ju kanë mbaruar tashmë, kanë dalë detitrat. Sikur nuk arrita të shpresh, apo jo? Mua më duk se u shprehet qartë. Faleminderit. Ju falenderoj. Ju falenderoj. Gjithë të mirat. Po, fiqo? Ha, tulle. Ha, si të duke, bukur, e? Po, ka 2 orë që po të ndjekë zemër. Ha, simpatika, po, ja. Je orator i shkëlqyer. Ha, miru pashim. Ero, e dija. Feqor, o feqor, jam gugashe, o feqor, jam gugashe. O zoti feqor, o jam gugashe, jam gjaqa ytër të kejqet. Qeveri e poshtër, i dhe një drezit të sorovate në rrugve në mjerim, në mbytën lypset. Thonë, se pal këture njerëzve të mirë kë njeri, edhe sot e kësaj dit e gëzon shëndet të plot. E rëndësishme është se në gjithë të histori, varin e ka gati. Kështu thonë, ndoshtë edhe ja kanë zënë.